Ritvana Fetau ishte një nga personazhet më të përfolur të këtij edicioni. Na lemëroi disa puntata më parë se ishte në pritje të disa analizave shëndetësore për të thënë nëse do të vazhdoj apo jo aventurën e saj në emision. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me anë të një postimi ka lajmëruar se nuk do të jetë më pjesë e programit dhe ne urojmë që gjithçka të shkojë sa më mirë për të dhe jashtë emisionit, sidomos nga ana shëndetësore. Thank you.